pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thon ittaqillaha haythu ma kunt. Ke frik Allahun kudo që të jesh. Pra ke frik Allahun kudo që të jesh. Kur je në publik, ke frik Allahun. Edhe këto e kemi shumica. Po edhe kur je vetëm, nuk shef askush, edhe aty ke frik Allahun. Ke frik Allahun kur të jesh i pasur, po ke frik Allahun edhe kur të jesh i varfër. Ke frik Allahun kur të jesh në pozitë nalt, edhe ke famë, ke autoritet, po ke frik Allahun edhe kur s'njef askush hiç. Ke frik Allahun në raport me njerëzit, në përgjithësi, e në raport me matë dashurit, me familjarët, me besimtarët, me veçantë. Dhe frika ndaj Allahut të nderuar vëllezër është një penges në mes teje edhe zjarit gjehnemit. Qëfar dhe tëtë? Frika ndaj Allahut është një penges që të pengon ty me shku kur në zjarit gjehnemit runa zëtë vejti. Se duke pas frika Allahut të bareke vë tala, qka vendos penges, vendos një barjer në mes teje edhe zjarit të gjehnemit. Duke pas frika Allahut të bareke vë tala, je i sukseshëm në raport me vetë vetën, je i sukseshëm në raport me Zotin, duke pas frikë Allahun të ala, je i sukseshëm edhe brenda familjes, nuk bën zullum, nuk bën padrejtësi, jo pse ki frikë për antarëve të familjes, apo për i parefisit, apo për i komshive, për i fqive, apo për i njerëzme, po ki frikë për Allahun të barek e vëtë ala. Apo na mungën kënë frikë, po na mungën. Vëllajnë e frikëshme është ajo që po shohim natën edhe ditën. Është bo, më stëm trend, zhvillimve që është bo si normale, gjithë ditë me dëgju dhe me paraste, ka plagosen, e ka rehen, e ka therën me armë thëfta, e me armë zeta, e ka vriten, si kur në filmat Hollywood janë. E dini pse e bojnë o vlazni, se si ja kanë friken Allahot. Se vëllahi, mi ja pas friken Allahot, një mi lingon, një bubres nuk e shkel. Se edhe ato mi lingonat bubresat e kanë jetën e vetë. Edhe ato kanë babë, kanë nane, kanë djale, kanë vllaj, kanë motër, kanë halle, kanë teze, gjyshe, gjyshe. Bubrecat nuk i shkela që ja ka frikën Allahut të bareke vë teala. Se lemo krijesat e tjera. Duke mos ja pas frikën Allahut, e pastaj s'pja kanë frikën asë ligjit, se ligjit i butë. Ligjit bo fleksibil, di kanë dëno përvase 50, di kanë dëno e 30 vjetë. E këmë thane po e them nga këj vendi bekum, nëse ka këtu në i gjukatës. Për hatër të Zotit, derin skejt që ta që po vritin që një bredenimet. 50, e di që s'ka 50, po sa t'ka, se po i trimnën i këta 30 edhe 30. Gjdoj dyti, këtu një farqon të nkra edhe armen këto, këtë jetëri armen këto. E dini pse, se kanë plan me buna i t'keqe, edhe besë që jenë edhe frigatsa, ka jenë tutza. Se trimi hitë që ka nevoj me bajt armen. Se ku mbajt kur, edhe dhe me vdek me bajt, edhe kur farë problemi nuk është. Se deke nuk e këmë pej tytës të armës tane. As ti pej temës, deken e kemi prej Allahot. Po ti mosu bë sebeb, mosu bë shkaktar. Qka pëj mërni ato, qka pëj ju duhen? E kom thonë sa herë, kur na u dështë 98, 99, nuk kesh armë. Kur s'po na duhen, të është përre me veti, po kemi armë. Andaj organet e renit, dhëtë me qenë pa më shërshme, ndaj kriminelve, ndaj hajnave, ndaj fajdegjive, ndaj shantazhuzve, ndaj kërcnuzve, ndaj trafikuzve të lëndeve narkotike, ndaj trafikuzve të qenjeve njërzore, ndaj atyne që e prishin renin e që të cimë nuk do të me pas tro rahmeti, se ata friken e Zotit se din, ata vesh friken e ligjit. A nasi muslimon do të me dit friken e Zotit. Nasi muslimon, e kemi frikën e Zotit se e kontestojmë imanin, besimin tonë, në qoftë se ne shqetësojmë dikën, jo me re, jo me sha, veç me shqetësua, për shemë me bo zhurëm me alë, apo në banesë, e mos me lanë rahat të këjshin tënë, o është në pikpytje që farë imani e kije, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, vallahi nuk ka besue, vallahi nuk ka besue, vallahi nuk ka besue aji cili nuk i lënë të qetë komshit e ti. A s'ka besu heq? Ja, i ka besu, po s'ka besu që shduhet. S'ka besu si muslimani vërtet, s'ka besu si besimtari vërtet.
Andaj në këtë kohë, në këtë kohë me pas në frikë njëni tjetërin, në këtë kohë në mos me guxu me jesë lirë se po gjuhen të lifar bandash, të lifar mafiozash, të lifar mangupash. E shteti me nejtë, jo vallahin, jo vallahin, kryeministri, ministri i punët brendshme, drejtësis, natën, ditën, aksion dohet, e mi au rritë pak edhe kënë, autoritetin këtyne për lecëve zotë i rujtë, e këtyre ushtarëve që përrujnë venin, se për rruga pas e pas e o marëm, qëfar paga shkanë, vallahin vje marë dhe me i përmenë. Nuk e di qeveria që e ka ndërmenda, apo ishtin tërshia të pare të e shtetit, a ku për i lena të pare, mërë vla. Rritja mërë rogat njerëzë, jenë rëzik mërë natën ditën. Në rëzik anë i në veri, në rëzik të ashtë i këtu në krye qytet, në rëzik në për qytet e tira. Pe kunve, pe këtyne vagabondave, pe këtyne që se kanë frike në Allahu të bareke vë ta'ala. Andaj, o vlazëm, aty ku nuk arrihet me qetësu popullin me Kur'an, atëherë duhet me pushtet. Me pushtet duhet mi autregu dorën e pushtetit. Se mare mirë është me Kur'an, mare mirë është me femi kuptu gjanat. Po që që kanë thonë djetarët, ajo që nuk arrihet me Kur'an, arrihet me sultan. Do më thonë, arrihet me qka? Me dorën e pushtetit. E dikush nuk një tjetër frikë. Andaj vlazë, pra, ta kemë frikë Allahun të barek e vëtala, është këshilla e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Wallahi, sikur t'ja kishim frikën Allahut, besamni, në botë të tërë ish munduar natën ditën me hin Islam, e thon, të bëna sikur që ta njerëz që shqen kanë kaq të mirë, e kaq të butë, e kaq të ëmbël, e kaq të dashur, e kaq të sjellshëm.